Shkëmbim më të madh tregtar, linjë hekurudhore dhe ajrore janë vetëm disa nga fushat në të cilën do të përqendrohen Maqedonia e Veriut dhe Bullgaria. Në seancën e parë të Komisionit Ndërqeveritar për punë ekonomike në mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut, ministri i Ekonomisë Kreshnik Bekteshi tha se pritet që në vitet e ardhshme shkëmbimi tregtar të dyfishohet. Sa i përket këmbimi tregtar, ne presim që ajo të vazhdoj dhe të dyfishohen shifrat që çojnë në rritje. Një nga konkluzionet që dolën nga kjo seancë është bashkëpunimi i ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Ne do t'i shfrytëzojmë përvojat e kompanive bullgare dhe qeverisë së Bullgarisë në lidhje me shfrytëzimin e fondeve evropiane. Do të bëjmë edhe memorandum bashkëpunimi me qëllim që kompanitë tona të shfrytëzojnë sa më shumë mjetet dhe fonde nga Bashkimi Evropian. Rosen Zhelaskov, ministri i transportit të Bullgarisë, tha se aktivitetet dhe planet për lidhjen hekurudhore të dy vendeve janë të harmonizuara. Ai shtoi se nga ana bullgare hekurudha është ndërtuar vetëm 2.5 km, ndërsa nga ana e Maqedonisë Bekteshi pohoi se lidhja hekurudhore zhvillohet në tre faza dhe se faza e parë është nga fundi dhe se do të filloj faza e dytë. Celta e do oblekçime transgranicionu. Së bashku do të ndërtojmë tunel 2 kilometrash ndërmjet dy shteteve dhe planifikohet lidhje përkohshme. Kuptohet në etapa të veçanta, të jetë gati deri në vitin 2025. Në seancën e parë ndërqeveritarët janë kontraktuar hapa konkret për bashkëpunim në fushën e ekonomisë, transportit, energjetikës, turizmit, telekomunikimit, ambientit jetësor e kështu me radhë. Aktivitetet e planifikuara duhet të shqyrtohen në memorandum dhe marrëveshjet në fushat përkatëse pritet të nënshkruhen nga dy kryeministrat Zaev e Borisov në muajin e ardhshëm.